ota pusha kaj se ça pusha se ça okay ta blasa ai aty po hima pusha po ta pusha kaj se ça pusha se ça okay ta blasa po jelozi to ti jeloze ti po loti to do po loti do ti po jeloze ti do po loti to me partin po ti me po loj me partin okay ardi sa vezhdesha mi bori replik këtu Leos që tha pse ka jelozuar është jeni të fundit ju që unë e gjelëzoj për juve ndajnjojnë këto. Thjeshtë me ashti kësaj në mend që për thot mos e këshirë, mos të rejë, mos falë, veç me i tregu fredet që është që do me thonë me gjelëzuk kur edhe unë gjelëzoj. Shembol edhe e pashtë të forës e nuk i gjelëzoj, jo të tipu të asë njojnë këto heqë. Të fundit jeni që unë gjelëzoj ndaj juve. Thjeshtë ashtë që shoshtë mosi pse shaki, pse ashtu, për thash që pse ti fole, veç e mora. Se mu konë gjelos, kjo jo, asë nuk të fol, asë nuk të shirë, jo me të fol. Amo nuk është ta, nuk është ta ka që qëtë, që shjetu e spjegute. Urna? Sa aty patë dhe, disa shpreje, po, po, janë isë të ne freda dhe më qiti prej vetit. Pra, dhe, qiti prej vetit. Po, me këto, pse, që ishtë tek, a kurse kënej mi bon vetë. Po, nëse ti vetë e ke njësë këtë situatë, vishë për më jam suni mësem fredës, se pelejëm vetën me dojtë për kontrolet. Edhe me përdurat si shpreje. Ti me atë mësim që ke doash me abu fredës, për pak e shëtu u ljargu dhëtë prej lojës. Ja, ja, Ardica, për që ketë punën e gjelozisë, unë e më kërë nësot në më të kuqe i lakonë. Po, ishte pikrisht ajo tema që Freda vendosi me bu valigjët gati dhe me ecë të shpia. Ku, disa minuta pas fredës, erdhe dhe ti edhe kërkove me jo apë dërheqe. Po, Ardica, kjo puna gjelozisë u pak si e madhe. Në këna fole edhe e sot që... Po? I këmë thonë që së në më ndalonë për shumë jo pëse i fole Lizës, pëse e pove, pëse këtëseve në sot... Pëse po më ndalonë ti mu? Jo, unë e së të ndalonë, unë të është për i sotit... Ti? Ti po më ndalonë? Ndaj të akëry, prej të akëry, o, akëry, bënë qka dush, prej sotit e prej në sotit e deri në fund, sot jeshtë këtu, je lirë, bënë qka dush. Që ose une, vetë, thomë, mos e bonë, ose pëse i fole Leos, ose Gjelës, unë ku me konë qaj që ku me dalë pa tesha heqë. Amo, amo, amo. Mos ndodhe me ardhë, me më thonë, pse fole me Marinë, ose me Marcelo, ose pse këtëseve me këto, pse këtëseve me këto. Jo ti, as kush sun mi ndalon me fol këtone. A, kështu që e asun e ty. Bon me kondush, rri me kondush, këtëse me kondush, fol me kondush, si ti, si une njëjtë, cila, barabartë. Cila është dëshira jote në këtë lidhje? A ke më shumë dëshirë me pas Fredën veç për vete dhe mos me qëndruajo me djem tjerë, mos me bo mua betë? Apo jo, ke dëshirë që... Ardisa, ju të dytë, Ardisa, po që është i gjelos, po më i kisa. Une e gjelos, jo, Ardisa. Apo ke dëshirë me pas një lidhje, sa më të kuptushme, ti me mujtë me najtë me njerës të tu, Freda me mujtë me najtë me njerës të vetë, me pas një lidhje të shnosh, pa gjelozi, pa keq kuptime. Ardisa, cila është dëshira jotët? Qash është gjelozi, qëta është ta ka të regoj gjelozin? Oshë gjela, aj që e nga cmonë shumë me fjallë për Fredën da Elizabetës, kjo i mshonë të avërinës bugës, ose i rapton dirt, ose i rapton dishka. E, këto sene mu, eskalojëm në mesh me këto sene.